Zëdhënësja Ministrisë së Punëve të Jashtme të Rusisë, Maria Zaharova, lidhur me deklaratat e dërguarit të posaçëm për dialogun, tha se krahasimi i marrëveshjes mes Beogradit dhe Prishtinës me marrëveshjen e Minskut është thelbësisht i gabuar. Më herët, Miroslav Lajçak ka deklaruar se marrëveshjet e arritura ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës në fillim të vitit duhet të jenë udhërrëfyes për uljen e tensioneve dhe ka shtuar se ato ndryshojnë nga marrëveshjet e Minskut për Ukrainën atë se BE-ja është e përfshirë në to. Zaharova theksoi që sipas saj problemi nuk është në kokforcinë e Beogradit, por në qasjen që injoron interesat kombëtare të Serbisë dhe promovon pavarësinë e Kosovës, duke injoruar rezolutën themelore 1244 të Këshillit të Sigurimeve të OKB-së. Ajo shtoi se përkundër dështimit të dukshëm të ndërmjetësimit të BE-s në dialogun për Kosovën, Brukseli vazhdon të përsërisë BE-ja është e nevojshme për zgjidhjen e problemeve në rajon, duke varrosur në të njëjtën kohë marrëveshjen e Brukselit mes Beogradit dhe Prishtinës nga viti 2013-2015, vitet e cilat sipas saj zyrtarët evropian tashmë me zë të lartë po përpiqen që t'i harrojnë sikur mos të ekzistonin kurrë.